Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha sot se qeveria e tij nuk ka hequr dorë nga vendosja e masave të reciprocitetit ndaj Serbisë dhe për këtë janë duke u bërë përgatitjet e nevojshme. Ai bëri këto komente në parlament pas kritikave të partive opozitare për heqje dorë nga zbatimi këtyre masave ndaj Serbisë, që ishte edhe pjesë e zotimeve të kryeministit Kurti para zgjedhjeve të 14 shkurtit. Serbia bën përgjithsisht barriera sporadike ndaj mallrave të Kosovës. Por ka gjithashtu edhe barriera sistemike. Për ta zbatuar reciprocitetin të cilin ne jemi zotuar, kemi nevojë që t'ju bëjmë ball suksesshëm edhe barrierave sporadike edhe atyre sistemike. Kjo nuk kupton që neve na duhet kohë për të përgatitur që ta zbatojmë të plotë reciprocitetin. Është domosdoshme që ne të përgatitemi që të mos dështojmë në zbatim. Partitë opozitare cilësuan çështjen e vendosjes së reciprocitetit me Serbinë si një mashtrim elektoral. Reciprocitet, keni dalë, keni kërku vota, keni thonë që ta bënin që në fillim qeverisjes, e dini që reciprociteti kur nuk ka qenë përgjigja ndaj Serbisë, për shkak se smunët me qenë marrëdhënie reciproke, kur Serbia eksporton në Kosovë 600 milion e ne eksportojmë 60 milion. Kjo ka qenë një mashtrim edhe një manipulim të cilin je ka dhënë tash me kamuflu me një koncept që du të thëmë në fund. Sepse ju kini premtu të gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës që pas formimit të qeverisë tuaj do tjetë çështje ditëve kur ju do të votoni reciprocitetin, ju e bët një gjithë që se kemi prit askush. Pra e vendost një nismë për nënshkrimin e një marrëveshje mes Republikës së Kosovës, Shqipërisë, Bosnjës, Kosovës, Malit të Zi, Maqedonisë dhe Serbisë për lirinë e lëvizjes së qytetarëve. Pra kjo pikë është pikë e parimit të mini Schengenit. Pra ne do ta zbatojmë reciprocitetin në kohën kur do të jemi të përgatitur për zbatim të plotë të tij. Kjo është çështje e qeverisë tonë dhe kjo do të bëhet. Dikuj mos mund t'i pëlqej, por ne këtë do t'a bëjmë. Kryeministri Albin Kurti në mandatin e parë vendosi masat e reciprocitetit ndaj mallrave të Serbisë si zëvendësimi tarifave prej 100% që ishin vendosur në vjeshtën e vitit 2018. Veprimi i tij bllokoi përpjekjet për ripërtritje të bisedime me Serbinë duke ngjallur reagimin e bashkisë ndërkombëtare, por dhe ish partneri të zotit Kurti në koalicionin qeverisës Lidhës Demokratike të Kosovës, që u bë dhe shkak për rrëzimin e qeverisë së parë të zotit Kurti në muajin mars të vitit të kaluar. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.